Ndryshimet e kushteve atmosferike po bëhen gjithmonë më të shpeshta. Kjo ka bërë që të përballemi me një seri virozash gjatë një viti. Muaj i prill nisi me temperaturat të pazakonta për stinën, ndërsa së fundmi janë ulur ndjeshëm. Kjo ka bërë që të rikthehen virozat e stinës. Gjergji Qerimi, shefi repartit të urgjencës në Spitalin Rajonal në Durrës, bën me dije se virozat kohët e fundit kanë një tendencë për të zgjatur në ditë. Ai thotë se çdo ditë reparti i urgjencës po përballet me një fluks në rritje. Atëherë përsa i përket urgjencës, mund të themi që kemi një rritje të numrit të pacientëve që paraqiten me sindrome gripale krahasuar me vitet e mëparshme. Kjo është për shkak sepse kemi një zgjatje të periudhës që shoqërohet me këto lloj virozash. Përgjithsisht këto ditë që flasim janë të rreth 230-240 pacientë në 24 orë. Mjeku u thotë se simptomat janë të njëjta tipike si viroza stine, por që shoqërohen me një koll që vazhdon gjatë. Pak a shumë ka po të njëjtat simptoma që kanë edhe virozat në përgjithësi, pra me rrjedhje hundësh, lutim sysh, temperaturë, dhimbje të artikulacioneve, dobësi trupore. Këto janë pak a shumë ankesat që për cilat të paraqiten pacientët. Por krahasuar me virozat e mëparshme, mund të themi që mbas ikjes këtyre simptomave, i ngel pacientëve një koll e thatë, e cila mund të zgjasë deri një muaj. Ai thotë se rastet me COVID ka rënë ndjeshëm. Këto raste janë të ralla, që është e vërteta, janë raste sporadike, edhe përgjithsisht nuk kam paraqitur komplikacione që kanë rrezikuar shëndetin e pacientëve. Mjeku rekomandon që në raste prekjesh nga virozat, dieta ushqimore të jetë mjaft e ekuilibruar, pasi është mjaft e rëndësishme, dhe nga ana tjetër bën apel që të ruajmë të tjerët duke ruajtur distancat. Rëndësishme që të ushqehen shëndetshëm, të marrin lëngje të shtuara, vitamina C është e preferuar në këto raste. Gjithashtu edhe regjimi, pra mos vajtja në punë për 2-3 ditë do të ishte e këshillueshme në këto raste. Si gjithë virozat e tjera, dhe kjo është përcjellshme, dhe kjo sidomos në ambientet e mbyllura ku ka përqendrim të shtuar të njerëzve, kështu që gjej rastin që ti bëj thirrje edhe prindërve, që nëse kanë fëmijë me temperaturë me shenja gripale, mirë do të ishte që mos i dërgoni në përqerë dhe kopshe apo shkolla, sepse ato bëhen shkak për të infektuar edhe fëmijë tjerë.